Të ndëruar të leshikus, mirë se veni në emisionën pa rotla që si zakonisht transmitohet për mes valve të radio-televizionit Kosovës gjdo të marë 22.00 dhe me retransmetim gjdo të mërkur në mesin e ditës. Në kuadrin e ciklit të emisioneve tona me figurat të ndryshme eminente, brenda dhe jashtë trojeve shqiptare për kontributin e tyre të jashtë zakonëshëm, në pavarësimin e shtetit shqiptarë, por sidomos në pavarësimin e shtetit Kosovës, neve sënë kemi ftuar një musafer shumë të veçantë, që përfaqëson ndër tjera diasporën tonë në Kroaci, zotin Ton Marku. tonë mirës e këni artë. Mirës e këmë gjithë, Zakonisht nuk e përdojrë këtë fjallën zotëri, besoj që do më lejoni më u drejtu me emërë. Do e fillojmë nga e para ju në mesin e viteve të djeta keni ra në burg, i një burgos në atë kohë, me këndë keni ra në burg, edhe pse, cile ishte akuza e shtetit Jugoslav të asaj kohë? Në vitin 85, në kina pas, pas një grup i studentëve të në Republikin e Kroacijës, në atë kohë kanë studiu afer 800 studenta, e, po ashtu në atë kohë isha krytari studentëve të Kosovës, Ndërkohë që na në vitin 82, 83, bashkë me një riu në matë kësaj kohë historike për Kosovën, herojën e popullit, Femila Droci në organizoj një mënyrë një grupë, një, grup, një celullë të posashme për Levizjen e Republikës të Kosovës, Levizjen Popolora, ashtu të në atë kohë, dhe në atë grupë Levizjes ka, ka qenë Femiu, i pari ka qenë Afir doktori që është i shdukur në ka, i Krejkoves, ka qenë Gjelal Sanziba, ka qenë Rajim Bityqi, Hazir Tara, dhe integrimin in, është bo bashkë me Fadil Demirin në kohën e në thonë si cilull, si qëndrimi revizis ka qenë cilulla më 7, 3 plus 4, edhe në atë kona kena fillu me cilullën e formimi qëtatëshës në Zagreb, ndërkohë që koordinator i kontaktit tonë ka qenë pashtu generali i ushtërisim të arë Shaban të është i ndjerë që në atë kohë gjitha kontaktet dhe Livizja jonë atërë prej vitit 83, edhe dheri në vitin 85 edhe të pes, krysisht kina bo pjesë të shtypes pamfleteve të zërit të popullit, në atë kohë kina pas një banes konspirative. Dëshë me thonë zërit Kosovës. Zërit Kosovës, po. Një banes konspirative në ndërtesin oficira u shtarak. Kështu që e, ajo në natë banes që ishtë i caktu me Rahim Bytyqi si sekretari cilullës, edhe aty u shtip ke zëri i i, i i zëri i Livizis. Normal që në atë kokë një rol, një rol shumë të rëndësishëm në, në bështetin e levizjes tonë, po sa që në prini një republike ishë Jugoslave, që ajo që lullë ma, ma vo një hoj me, me bërgosjen tonë, edhe po sa me dhetë oficirat u që ishën në akademine e Zagrebit, me Naim Malokun, Gjafer Jasharin, Ravadan Gashin, e shumë tjerë oficira. Vetëm aktiviteti ju në që se më leon me të ndërprej, me sa kam informacion në atë ku, nga që kemi pos një ndërlidhje nga jashtë për mes Shaban Shales, kamere lezit e disave, aktiviteti ju ishte zgjeru edhe në Sarajeve dhe në Ljublanë, është kështu apo jo? Në misin në oficerve? Ndërko, ndërko, disa oficira kanë kryu akademin dhe atë rëpozicionu në, në punë, në më thonë në armatën Jugoslave, shtu që ishte naimi në Ljublanë, Ramadan Gashi ishte në në Sarajevë, kështu që ndërkohë kur nai na nai na arrestu me vitin 85, edhe Canziba ka qenë ushtar, edhe Rahim Bytyçi, kështu që një pjesë e këtyre antarëve të grupit ton që celulës tonë në Zagreb ishin edhe edhe të arrestuar por u dërguën në Sarajevë, në, Sarajev, në gjykatën ushtarake, një grupi tjetër me hapirë shalën e dhe une erëm në në Prishtin, në më thonë në krysisht në Prizre në arestun në Zagreb, ati kina nejtë një ko shtad, shtaditore për saj përket të marrës në pyti dhe hetimore, në pjesë një hetimore. A grupi tjetër ishte në, në Sarajev, normalisht e femin me kadrizekin e me këta i i ndanë si grupë, ne në ndanë një mënyrë në tri grupë, akademikë, ushtar, ushtara këtë, e... ne si grupë i, i... Femin me Elmizeken. Me... Po, po, Me, me... me Elmizeken, dhe po. me thonë në ndanë një, një grupë u denu në Mitrovicë, një grupë e prezirenë, një grupë Në Sarajevë. Po, këtu e që në tri grupë, kërës në kërësi që ne në, në, në prezirenë, ma vona në ka përshkanë gjitë edhe pas dënimit edhe gjelatë sa zime, kështu që në prezirenë ishim Hafiri unë dhe Haziri. Ashtë interesant që në këtë pjesë tonë, në grupi tonë, është të vërtet që ka ra një grupë, një grupë mjafi ngritu, në kina qenë e, shumica vishë formumë si, si absolventat të, të fakultetëve edhe, më thanë, ishim në, në përfundim të, të, të fakultetit, gjithë gru si grupë, unë në atë kohë, isha kryetar i Shkëndis, por edhe Aziri ka qenë sekretar, eh, Rahimi Arkatar, kryesisht një gru grupi kendis, i Shkëndis, i kryesi, ishëm gjithë të angazhumë në Livizia, e konë interesantë, dhe pasë në ena, edhe gjatë pytjo që në kanë marë, kanë mëndu me në, si më thonë, me kryu një ndekim të familje, në damit të familjeve, si ka pasë, eh, si gjërimi që ka qenë i udëve, si kosit, që ta përsojnë familjet edhe atëherë ma letë, ma let, e, e, me vepru edhe me ne në mrena për mrena burgit gjatë e timeve. Kështu që karastikës e ojnë jo ma modhe për mendimin tim është si ne nuk kina konfretru gjatë procesit të burgit. As me grupin e këtu në Prishtin, as Mitruic, as në Sarajevë, as në Prizren, përveç që vëqira u shtarak që vishin ne, nga, nga Sarajevë me në amon pytje, po sa që mu që unë pak i veçant me oficirat u shtarak, isha ma i lidhë me, me gjithë oficirat, përshkak që roli i shkendisa në atë kohë kodë krytar, shkendisë kishë edhe përfshirën e, e gjithë, i gjithë studenta pa marë parasysh në akademi dhe në fakultetet në universitetin e Zagrebit. Gjatë kohës të hetu që këni ba, për shemblë, qëfar tërturash ka përdorë në atë kohë u të banda jushë? në procesin e jetimeve? Në në këtë grupi jonë kena, kena pas, kanë hasë në, në një, një grup mjaftë të ngritën dhe special në të kuptimin e njerëzve që e, nivelli i, i jonë, i, i gjatë pëllafacimit me, me strukturat e të kosit dhe, dhe shërbimit e, se sekret, ka qenë, ka qenë mjaftë e, i qudit për ta posaqëm për grupin e, e, e për zërenit apo grupe tjera. E, në gjithdo mënyrë kanë të ndu që e, një mënyrë njën i tjetërin me, me ngarku me, me, me gjatë procesit burgit, e të i morë edhe tjetra që e kanë pranu që ashtë i grupi veçan që e, nuk, nuk kanë mujt me me, me, me zbërthy më brendësin e gjithë punës tonë dhe levizjes tonë që kena pasë në, në në Kroaci, apo sa që nuk e kena dhonë shkace që ata përdorin forësin, që ne kena bë kërësishë mblojtë e kërësish jonë ka qenë që përmare për, për vëdëvetëm, kam thonë, s'kini ak në gjatë akta kuzës për vërptarina armisorë në ishqë i Uslavi, kam thonë, nuk keni leqë as kod, as nënë që mbunim e në dënu, as sa edhe të gashëm e majtë burgin. Shkëtë që një njërë nuk i kena dhonë format, format e, e balafacimit me, me një, një forës, për ndryshë ato e në konë në satë di unë, atë femiju ka pasë në tërturën më të madhe, ka pasë në ndërkohë dha Firshala, në që kënë Brezeren, edhe në, në Sarajev, Gjafer Jashari edhe Naimi e këta kjo pjesë e Fadili, këta që kanë qenë në Sarajevë. Kështu që grupi, grupin e tonë kërësishtë kryesisht kanë ka në rezistens me një, me një e, koadrët, një grupit të ngritur në formën dhe në përgaditit dhe si të themë, ga dëshmërin që kina pas që balafacomi me, me kërkesat tona për përmarsit për Republikën për për e Kosovës, në atë kohë që ishë kërkes edhe Livizjes edhe Gjithasaj që ne ishqen të të kodru. Me, me qënë se ju jo, shumica keni shku shumë tri me u shkollu në Kroaci, në Sloveninë, në Bosnje, e ata duk befasi kur këranë në borgë për shumëllë që njëra prej pikave të aktakuzës të jujë, ndaj i teje, nda i ka qenë fotokopimi i libre gjarpit e gjakut në bibliotekën e Zagrepit edhe a i shumëzimi i fotografive barë dhe zeta Adem dhe të herojt tonë komtar. Tani, ata shduk absurditet një diçka që ka qenë e lejume në Zagrep, ka qenë në ndalume në Kosovë? Pa, sigurisht, sigurisht, në atë ko, në kina pas një, një formë interne edhe dhe levizit e tona e, ma te për si, si ka qene liushme. Po thëmë këtë që na mbledhe të kena mbajt konspirative në konvikt, kena mbajt e, ajo pjesa e programit, shkendis, kur ka, kur ka kur unë jam zhjetë kretar, ka marë ka mar një kaj si program shumë nacional. Ne kina kënu konga për Azembetën, Shote Galica, kina kënu kongë të nacionalistët që që në më nuk janë asëherë nuk kanë hinë programin e shkëndisë si, si shqoqatë kulturore. Vile shpesh me, me fëminë më majtë ke, ne kishim edhe fondin e Kosovës, të rinisë Kosovës atëre, sa të kujtojë mu ka qenë mja fondi madhë. Edhe fëmija më thërë kështë që që ti u bënë në kryetarë, bërë edhe kitë fondin në shfridzojmë për kopimin dhe, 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 dhe e, si më thërë, edhe, edhe pletushkat. E, zërit Livizis, gjitha, gjitha një mënyrë janë të bëmë edhe me, në, me, me, me fondin e të shkendijis, edhe i është fond i rinisë Kosovë që i ndajke për, për, për shëqatën kulturore të Zagrebit. E sa, e, sa ju denun për fundimesh, ty personalisht, sa të kanë denun? Mu, edhe më thanë, tri vite gjys, afiri 4 gjys, Femi u dhejt. Femi o dhejt, e, Këta në Sarajev pri 4 dheri në 7, Kuj ke bujt so, dënimin Unë e kam bujt në Përziren, gjithë gjith pjesën e dënimit në, në, në Përziren. Thonë aziri, në Burg... që ashtë Burg. Afiri, Aziri, Afiri në kanë qunë në Depoklavë, jashtë jasht teritorit Kosovës, unë Aziri, edhe Gjellali, ma vonë arëbashkancit në Burgi e në Përzirenit. Thonë që ka qenë bajagi, kushte shte të vështira? me më thonë në krasim me, me burgët, burgët që kanë qenë si jetimore, mm -hmm. edhe kanë qenë edhe një tipi lirë i burgut, në atë ju qenë në dikun 47 burgosën politikë, kina pas një veçëntisë që gjithë kina, kina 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 qenë në një mënyrë gjithë afer një një tjerti dhe të bashkumë, gjithë dhe ushqim që nga ka arë për i familje, gjithë ato i kina bashku ushqimet edhe kina pas një trojezë që ullëshim veçant në krasimet bërgosë qërë, nuk në kishin shumë edhin për qefi, por një mënyrë të edhe të gjashtën, kur fillun ardhja Miloševiqe në fushë Kosova, ati edhe gardian tonë edhe dritori i burkë, ati fillun një trajtim tjetër për ne në krasim me me përpara, se u patë dishka që po shkon nga, nga ajo që ne, ne kishim e, paramenu me kohën. Në të viti 86 ka pas shumë ndryshime sidomos po them po foli për mentalitetin e gardianëve. Edhe mentalitet shumica përveç mund të veçohet dy tre gardianë që kanë qenë të Goran me me komsi të të si si Goran si janë edhe një serb që ka qenë aty për ndryshi gardian ton gjithë shqiptarën sjell mas mas e konferencës dhe në fushë Kosovë, kur Miloševiqi tha zgudzon kushti u prek, a zgudzon kushti u mbyt, atër një në njerëzit dhe mbrena strukturat burgit, administratë gjithë kanë kanë ndryshi kanë rëzënu edhe ndryshi kanë me ndaj neshë si ishim, ishim edhe mjaft të bashku, mjaftë unikë. E... A kënë ket... memorien të në ndër një për shumë që së kështë e posë dëshirë kur me e taku, që ka posë siljet pahishme gjatë jetimeve. Në në qërishtë të, të të në burgën e prezrenit kam, kam pasë si, si emën një po ashtu një, një Goran, ka qenë, një lart, Aslan, të kujtohet, në, e, ka qenë inspektori lartë, Aslan, tash është kujtojë, për unë... Ka të qenë edhe një ramë që shumë në, në famë keq po, edhe ai ka qenë ta... garan i Prezrenit Po, edhe edhe ka qenë, po unë i një kam pas kryesis, po, po, më kujtohet ai si si person, po unë i kam pas inspektorat e Gjakovës që kanë dalë kanë marrë bytyje. Më thon atë inspektorin Aslan e ka pas Safiri e një të trave, të kështu më rrallë, për po, krysisht, kanë qenë tre inspektorat dalumë krasim me për për gjitha me uh -huh. mekanizma më dhe mënyra që i kanë përdor ndaj burgosë politike. Mirë, do kalojm tash tek proceset demokratike. Ne filluam proceset demokratike në Kroaci, filloi edhe lufta në Sloveni, pastaj u zhvendos në Kroaci. E komuniteti shqiptar çfarë reagoi në atë kohë? Para fillon kjo pjesë e, e ajtë për ne pjesë shërimtare, se ne ju kemë e pashkanë gjitë asaj pjesë, për, se ishim edhe, edhe, e kishim edhe dëshirën, edhe përgosja e jonë edhe dalën nga burgin të edhe të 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 liru gjithë nga të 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 që u të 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 fillum në të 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 Fadil Bajramin, Beslim Elshanin, Salika Bashi, Naimi, Fadili. Një lidhje në Kroatësi kam qenë në unë alternatives, ku kryoj një johon shumë madhe. Ajo, pas burgit ishtë prap një levizje jona që, që prap fillum një shka. Alternativa ka qenë letësi edhe për, për Kosovën, për strukturat atërshme që kryojnë demokratike, lidhje demokratike, partia, përshatë, gjitha to kanë fillu ka viti 89, më duk, s'kenë, edhe është dega parë e Lijesë Demokratike që a bo në Ljubljane, më thonë e, e Lijesë Demokratike të Kosovës, pasë njëna në Zagreb, mandaj fillu, fillu me dhe parti tjera të registronë për shkak se kishin frikin që organet e ishqë Jugoslavë do të morën masa për me qendrat e tyne, në lokalitetet e tyne, dhe do, ke qe, do ke t'tra, t'tra të keqtajtonë ke dhe do të bëllën. Atër gjithmonë e kishë një pozit, sa në sidë në Zagreb, u fillu edhe prosperiteti, atër e i Macedonisë, Macedonis. e, e Shpërshejo se Bujanovcit, e gjithë ato. Në më dhënë, atër e në ishim, ishim një mënyrë, një, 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 në të themë një servis i strukturës politike të Kosovës me, me këto parti që u kryu në Zagreb dhe Ljubljana. Kujtojtë atërë në vitin 90, ku ashtë mbajtë takimi parë, i përfasusve të gjitha partive politike edhe njërë zëmajme në të canë që ka, ka qenë një një të themi ka qenë një konferencë mjaftë mobilizuse për gjithë partit politike, për figurat komtarë edhe gjithë ato që lirëshëm janë jan shprej në Sloveni ndaj shtetit eks të Jugoslavis dhe në atë komë kujtojtë që pasë në nëna marë prapë iniciativa mardhin e Kosovs, e deputetëve të Kosovës, pas shpalljes së së Republikës së Kosovës, gjithë kanë qenë stërhuar, do të thonë ka qenë viti viti 90 kur ne atëherë alo Kroacia nuk kishte fillu në luftë, edhe ne atëherë me me Kroatët bënë një, një mbrëveshje ka qenë kri kriministi Gregoriç edhe ka bënë një mbrëveshje me me nesë si lidhje demokratike me ka qenë bëtësatom atë herë kryetarit i jesë demokratike, që mund të strehojnë gjithë gjithë delegatet, por anë Shqipëria Kosovës që dulë në egzil edhe e mund të në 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 Zagreb edhe edhe kina ardhë dhe edhe ta jo ideja e e, e stupit që ka të plicës një, një, një kontakt, më thonë, vitin 91, para si mi fillu lufta, në, në Krati, ka fillu dikun ka mui 4-5, por në para sajnë në mujnë e dytë kina marrë një konferencë përbash, prap me, por pak ma, ma, ma konkretizume, kina thirë gjitha subjektet politike, figurat e, të poplët shqiptarë, si Adim Dëmat, Qosja, edhe shumë njerës tjerë në atë, atë, atë periudë, në kryësisht e na kina organizu si kanë marrë pjesë dikun 300, figura edhe të partive politike edhe të kërësish për i trojeve shqiptare në eksi Kuslavi, dhe me thonë, për i Macedonis, gjitha partit politike, për i Kosovë, për i Malitzi, gjitha të e në kërë konferencë, shka u vendosë, cilishtë të qëlimi kësoj konferencë? Qëlimi kësoj konferencë ka qenë që une në këtë konferencë me dëshirën e Mahmud Bakallit, ka qenë në bërgdet në rjeka që kujetoj edhe unë, ka shprej dëshirën që të merë pjesë në këtë konferencë, konferencë ishtë organizume për një strukturët saktume për i Basto, Marem në Zef Margut, me Gjafira Shari, ka qenë atë aktiv në këtë pjesë Fadili, Naimi, gjithë. Por që libi jona ka qenë që delë për i këti kuvendit, a qujme dhe kuvend, delë një, një, një qëndrinë. Tu ka marrë pjesë edhe presidenti Rugova, që ka u dheqë kitë kit, pjesë, bashkën me cëntomë edhe me më kujtojët, Baram Kelmendi ka qenë avokati Avokati, aty në pjesën e krysis, edhe nga Macedonia ka qenë Halil, nëvzat Halili, që që ka pas një asipë, por qëndrimi asa ati, ati kuvendit a quj, pas dy ditëve kina marrë një qëndrim, një rezolut, që pas fjalimit e Mamut Bakalit në kujtojët, thjeshtë që në një njërë fjalimit i në u morë dhe një koncepti asaj rëzillute. U caktu një krysi, në kryme presidentin Rugova, qëndrimi ose thalbi ose thermi asaj, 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 asaj ati kuvendi ishte që shqiptarët kanë drejtë, edhe të mbrojnë në pragu në shpisë, në mbrojnë. E, obore dhe pragu në shpis, të strukturë të sigurimit dhe strukturë të organizimit për vetë mbrojtje, edhe e, një mënyrë që i forësat politike të dalëm një koncept për bashket. Koncept për bashket, kështë një fjallën edhe për tro e tjera, jo vetëm për Kosovë, por edhe Macedoni, edhe për gjithë shqiptarë, dalëm e, shqiptar, e, e dalim një koncept dhe kësaj natyre. Kjo do të thëtë që një mënyrë formu edhe, edhe grupi për ushtarak, një, një një piesë ushtërake, një piesë politikës të jashtëme, grupë e grupë undanë, undanë struktura, ku gjith, me gjitha këto grupe ka u presidenti Rugova. Për fat keqa jo strukture, njerëzë ma nuk ka funksionu, asë nuk ka taku. Tu nuk të realizu për një, për një, një, ajta themi për i, edhe mund të themi për i personi që u zhjelë, sekretarë i gjithë gjith kësaj strukturët, njëzhe që angazhunë mja figura, të më të thanë atër ishte engazhumë edhe, edhe, edhe qosja, bëca adem, karda e, e avokatëve të njëoftën në atë kohë që më bërëshinë E, një formë gjitha, gjitha struktura që... Njere, e kur e... e dhe, por... Ju caktut pastaj ti zboshku me Ali Aliun, këni qenë në një grupë që në një farëfor i morë dëtyrat, me u morë me këtë pjesën e krau të armatosur, a? Paralel me krau në politikë, do të funksionant edhe një strukturë ta qujmë për vetë mbrojtja, a? Rështu, fillu në fillun grupet e para dhe me thonë në kry me Ademi Asharin që të shkujnë në Shqipëri për ushtrime ushtarake. Ka qenë kjo me miratimin dhe me thonë edhe të lides demokratiket Kosovës në atë edhe të presidentit Tramizalia? Para kësaj mund të them që Levizia jonë në të nëndhetën kur fillojt demokratizimi Shqipëris dhe ndodhi Rumunia në atë kohë, Bëca Tomin, delegacion me Maremin, me Zefin, e në shku të Ramizaliu mm -hmm. dhe e kanë luqë mos në ndodhë Rumunia në Shqipëri. Bëca Tom ka pasë të një ndikim shumë malë të Ramizi, kanë qenë bashkë lëftetarë. Edhe misioni Bëca Tom ka qenë në atë kohë shumë, shumë pozitiv, që në Shqipëri ka mujtë më ndodhë gjithë shka në vitin 90. Edhe Besoj që, bësoj që rë, për Ramiz Alin ka qenë në dishka, edhe ma vonë kërin ataku në Shqipëri, që a i s'ka qenë atër asë president, e ka ditë shumë, shumë për nderë batëstom që në një moment shumë këq, ka shku dhe ka lutë që masë ndonë Shqipëri. Një mënyrë e ka, ka, ka sëgjëru që të letë formë e lirë e demokracisë. Edhe ja për fatë mirë ka ndonë Shqipëri, në vitin në atë 90 në dhejten, të shpadhe, në në ka ndohë dhe di, edhe në në tretën atër ka ndohë të kur er në në funksion, dhe me thonë, në në të kompë kujtojt, kina qenja 50 vetë nga kuracija, kur ka ndohë në shemja e, e, e bustave të ajta themit të komunizmit në të kohë, shu që një, një pjesëmarë e jona ka qenë shumë aktive në këtë dritim. Për më ardi të kjo që 90 në që ne kina kryu në në të një në kuracijë, E, të posashme, Rathina, shrum, më të sa tomë ka qenë figure posaqme edhe ne rëthina, kena qenë shumë, më thonë, me pëlqimin e tina, kena qenë posaqme, kena kam qenë fadili unë, naimi, si atë i ka pasë si në zonë, sa, si studenta, por unë isha një a figur pak ma zedhe në lije demokratike si e brëgosin politik, edhe kisha qasi edhe të kratë ma shumë në atë kose një mënyrë edhe, edhe shteti kratë, edhe ha dhe si parti, është kryu në përmjet shqiptarë, se ne kina pas qëlimi një armik për bashkët, por HDZ kanë gjithë më shtetit si parti nacionalistit që edhe që i rojë shtetit, edhe fërë kryoj u kretë, të shqiptarët kanë gjithë një më shtetit matë madhe. Edhe kështu që edhe sot kanë konsideratën matë madhe për ne. Më kujtojtë që me mija shqiptarë kanë qenë atër antarë të HDZ-së. Ndërko që edhe në tona, kënë vitin 9 kur filloj lufta në Kroaci, kina ba kontaktin e parë me me, me, me Tuzhmanin, me Shpegeli ka qenë generali i, i par i, i qeverisë krate, edhe e, normalisht ka qenë edhe Sheparovic i minister i ashtëm që që edhe Ministri Mbrojtës, Gojko Sushak, që ka qenë një figur mjaftë e fort i migracionit kratë, që ishte edhe Ministri Mbrojtës. Në këtë kohë, në kina bo më raveshje me kratë, kina kërju një mënyrë shtabin e përgjishëm që kanë qenë një një strukturë e njëzve, Bësatom, Fadili, Naimi, Gjafer, Jashari, Ramadhan, Gashi, Ad, Nevzat Haziri, unë edhe disa tjerë, kështu që gjithë këta, më bërëm në gjipi, kështu, gjithë këta në kina bo një strukturë u shtarakë, pëse kina bo? Në atë ko, ishte dhe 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 të dhe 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 që në tarmen ose ish me ndimi i Generali Shpegel që ta bëjmë një, një, një lidhje, lidhjet përbash nërmjetë Slovenve, Kratëve, Bosnes, Sanxakit dhe Kosovës, dhe bashkë kërështë ti bëjmë një frontë sërbisë edhe ushtërisë i Gjuslave. Në atë parem kina shkua dhe ne, edhe në ja. atë parem atë revim dhe të kontaktet e presidenti Drugova me, me Tujmanin, me kërkesën e, e, e kërësisht edhe, edhe të palës qëvërisë kratën në të kohë të shpegelit edhe ministrit Sheparovic edhe të gjëmanit. Për fatë kesh është besedu shumë në dritim. E, kjo ka qenë viti kur Kratësia veç e kishë në e, të formu gardën e parë ushtarake. Edhe Kërësisht ushtë, ajo ushtëri është është ka qenë mjaftë të pëshëftë dhe sekretë një pjesë në Sloveni, një pjesë në Kroaci, se endi ishte armata Jugoslave ishte në, në Kroaci. Në... Mirë, për në ketë kohë ndodhin dezertimet masive, në radhë të partë të oficerve dhe të ushtarëve shqiptarë nga armata Jugoslave, që ka lujnë nëndën e Kroatve, dhe në ketë kohë formohet brigada e Gospicit në, në krymë me Femi Ladrovcin edhe Gjeven? është realisht në qëtë përjudën, kur vetëm ka fillu shenjat e parat luftës, mm -hmm. ne kina bo thire gjithë uvëqirë u shtarak, gjithë u shtarve që kanë qenë në armatën i Voslave, edhe mund të thajmë lirisht që në gjash mui kina pas një një forë kudistari në lidhë me këtë natët ditë, lidhë që kina pas në uvëqirët, është ton, mrena ka me gjitha të edhe ushtarve, ne gjash mu sa një mënyrë kina tërhek gjithë ushtarët që kanë qenë në, në armatën një guslave edhe oficirat. E, mund përmeni që në atë ko kanë jenë largu nga armatën një guslave 7.300 ushtarë. Ash karakteristik të përmeni që me ta asë njeni s'ka dalë pa një Arm. armë ndorë. Në me thonë një bombë, një pistolet, që si do qofë, por kanë ndalë edhe me automatik, qa kina rasin me ten ka dalë në pri armatës Jugoslavë është asht, dërzu të koratët. Kina kryu një rreth atër bashkë me oficirat tonë edhe me oficirat koratë e kanë pas e, një mënirë besimin më të më të shqiptarë. Me dalin e këtyne njerës dhe oficirat, atër fillum në të paraprakisht, i kishim përgadit në, në atë kohë u paracitë edhe grupi vullnetarëve, që erdhen për Hollande, për Zvistresin. Në atë kohë në kishim kontaktet e përheshën me Livizin, Livizin popullore në Zvistën, kujtojt me Ali Ametin, nj një koka qenë në dhejtën edhe me Grabosin, në natë një të najdull në Zvistën, Zvicër, edhe shtu që kina majtë kontaktet përreshme. Femija ishte në Zagreb në të kohë, edhe ne fillum, cilë, dhe me thonë, brigadën e parë shqiptare. Një pjesë e madhe e oficirave ishin në, në, ishin, ishin kalu në armatën në, dhe me thonë, në krau në luftët me kratë. kratë. Një pjesë ishte dalë dhe edhe ishte angazhume e, një mënyrë me që pritë ditë matë mira për për qeverinë e Kosovës, sa të rishtë, aktualisht ishte në, në Zagrebë, ma vonë ajo qeveri u tërhek në bletë për shka kur filloj lufta në kraci, ishte një frikë që mund të ndodhë gjithë shka, endi ishte armata gjithë ato dhe ata bërë një transformirë dhe në Sloveni, në Kranë, në bletë, në kështu më Do me dalë të kjo strukturën e partë të ushtris e kanë kryu vëlletarët, si Femija, edhe shumë tjerë, Bekim Berisha, Gjeva, Asanena, Ramcer Radiku, Adem Mozakaj, Gjaferi, Naimi, Fadili, në të ku ishim na edhe si në formë në organizimit gjithë sajnë atyra, po kanë qenë edhe 400 djelmosha tri që ju kanë bashkën gjitë kësaj, kësaj, kësaj brigade. Pse, cila ka qenë në arsua, së shumë ashtë folë për brigade në gospicit, në spjego arsua pse u shpërbon kjo brigade? Kushe i një këtë punë? Brigada, brigadën me, në beton, qen, e, në më thonë, ka qenë strukturumën kitë formë, që atomë edhe kështu më radhë. E, si të që qërishë ka qenë një frikë e qëvërisë Kosovës nda i struktura u tona në Zagrebë. Se të ashtu bashkë kanë gjithë në dhe Slovenia edhe në e që i shimë Ka qenë një frikë që paralelisht për një ministri e mbrojtës. Edhe mm -hmm. kjo realisht, ku ta kuptojmë, edhe ka pasë edhe ashtu ashtë kryu se ushtria me 400-500 vetë, 3.500 ushtarë kanë mërë pjesë luftën kratë. 18 janë vra në fushën e betes, edhe prija asaj, dhe me thonë, edhe nga ona tjetër, ka pas edhe, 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 edhe të mobilizu, por vëllënëtarë kanë qenë, kanë qenë, afer 2.200 ushtarë. Në nuk kina pas vetë në, në Gospish Brigadë, kina pas në Zimunik, Këzara, kina pas në Nosek, Petrinja, Sisak, gjitha ja, jo, dhe me thonë, fillimisht ashtu ka fillu. Me formimin e brigadës, atër shumë djema, si Bekim Verisha, Ram Cervadiku, Adem Mazdreka e këta, kanë kalu, kan kalu në brigadën do. Dhe me thonë, që gishim me, me një anë kishim Shqiponjen, një anë ka qenë e, simboli kratë Shavnica. Dhe me thonë, këto kanë qenë e, edhe maraveshja jonë me, me, me kratët, ka qenë që Dhe gjithë ata që ka fitojmë luft, thonë, e, në e luftës, marim një, një zonë, marim një, një deponit arme, marim ato, kanë qenë maravesh që dahen për gjysë, dhe thonë, ato nga kanë taku ne. Ka qenë ashtu maravesh. Edhe me ketë përmeni një ras në në, në, në Delnic, kur oficira ta, dhe me thonë, e, Ismeti Bishi, Rahim Rahim Berisha, Atim. ky Rustem Berisha, Afrim Bekaj, Skender Ali Haxhaj. E këta kanë vë, do një, një dorëzim e katër deponive më të mëdha që kanë qenë në Kroaci. Dorëzimi në ty në do të thonë ka qenë diçka diçka që atëherë Shqipëria përkohshme, ku ishte Zdravko Tomac se këta e përmenin edhe në shkrimet e vetë si çfarë ndime kanë dhënë shqiptarët po saqën zona e Delnicës, ku atë ishin aty si shemë dhe mirët që si, një mujtë ditë kanë bajtë armë për jetë një kurkuracia, ma shumë të kishtë e nevojë për ato armë, një pjesë të aty në armë në kanë da dhe ne. Më thonë, shkak që këta oficiera kanë bëhë dërzimin e komplet të këtyne të deponime të armëve. Dhe si pas që kjo e friksoj qeverin e atërshme në eksil të Kosovës? Sigurisht që po. Unë atërë kam pas kontaktet për eshme me qeverin në bled, kam shku disa her me me, me, me cënto me naimin po edhe me me, me, me ma, ma vonë kam fillu edhe me njerës të ushtëris, në thonë, që ishin aktiv në ushtërinë kërate por atëherë janë frigu për baston, edhe një mënyrë në pas e, e daljes nga kështëria kërate, bërgatës tonë, ka, ka qenë non mujë në front, edhe në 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 front, e, brigada jonë ka qenë dishka e veçume, Ka qenë brenda, brenda, dhe më në zonës operativë u por ka qenë e veçume për trimrin e, e brigadës tonë. Atër ka vëdheqë e ka udhëheq. Një, një pjesë e ushtarëve janë tërhek për shka këfri, se është karakteristikit përmendet menet, qatë natë që kanë shku brigadë dhe jo në 400 e dishka, qatë natë kanë bëbardu gospisin. Ka qenë kanë shumë kënë interesantën, edhe ta djemë që kanë dalë për ju shtëri, kanë që kanë gjithë tëri, edhe normalisht janë kanë frigu. Ma vonë, një pjesë të e kam të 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 E kam të reke dhe kam prunë në në rjek. thonë, ka qenë numër 260 djemë të që atër ka qenë kujdesin tim. Edhe aty ka arë të ushtu numëri, të ushtarve që kanë në arë dhe pri, pri Zagrebit, pri vend e tjerë që ka qenë stërhimi në një ndërtes, në spital, me, me, me gjitha mundësit. Edhe kujdesi jonë në akon i shqiptarve të rjekës, por edhe ma vonë, në i nakë për kujdes, për, për gjitha forma, për ushim, për përgatitjen e dokumentacionit edhe gjitha ato që edhe largimi i ku kanë dashur të shkuese, atë që ka qenë mushën në Kosovë, të atë Maqedonisë, Kanmëri, edhe vende të tjera, por ë u shtart ose djemtan nga Kosova s'kishin mundësi këtu, kështu që kryesisht u transformuan në vendet të perëndimit. Po do më dal të kjo që ne kur kur bëm e, një takim parë me kërkesën e Ramush Tahirit, ë që tërhiqin ta, atër më kujtojtë femija kina qenë në bakër, ka në ardhë një në shpitime, ka në ardhë femija me, me disa e përorë që ishin në guspic, kujtojtë dhe gjeva ka qenë aty në, në takim, edhe normal që kërkesa e ramushit ka qenë që tërhiqin, femija s'ka pranu në, në në të mletë takimin e parë, edhe kanë qenë disa oficira që kanë qenë me, me me pagën ose si të thëmë me rogën e qeverisë përkoshme që jep ke një ndim atha oficira që nuk ishin të kyqen në asne në brigadën shqiptare, por edhe ata që ishin të kyqen në ushtërinë krate. Shëtë so që ne, dy të ne furnizimin e ndimëve gjitha to, këna pas për Livizjes popullore, që kërësis Gjermani, Zvizrës, në atë kohë që qëjshin mjetët për, për mbajtën e kësaj brigadët. Mirë, e do të pys për një diçka ju e keni përmend që Rugova ka pas disa takime me Tuxhmanin. Madje flitet për një takim që në rrugë për duke shku e, në presidencë, është anulu takimi gjatë rrugës sepse Tuxhmani nuk ka pranuar të takohet me Rugoven dhe se Rugova nuk ka pranu që të hapet vija frontit luftës në Kosovë paralel me atër që thatë ju se Ideja kratë ka qenë që të hapet frunt edhe në Bosni, edhe në, në Kosovë edhe në gjitha. Më ke full për një takim që ka pas Ibrahim Rëgova, Femi Agani edhe Veton Suroj me të cilën ka qenë edhe generali Tom Berisha. Këtu ka fillua i acarimi e... mes kreut politikë Kosovë? A shumë vërtet, shumë vërtet. Qedrimi i presidentit rrugova ka qenë atë formë kategorike të premë që në Kosovë nuk mujmë me me hapë front me Serbinë, përshkak që pozita është posaqme, përshkak që kena është friga madhe që s'mujmë i mobilizu popët e Kosovës për një, për një front t'ilë. Friga ka qenë tjetër që si s'kena mundësi të marrë i marrë, në thonë edhe me bani rezistencë, por kërësisht bindja tina që qe ka, ka qenë edhe ma vonë, kur kem pasë edhe takimet të mija të posashme në durës me presidentin Rugoa ka qenë të binja që a ka pas bini që me luftë, me, me Serbin, Kosova s'ka forcë, s'ka mundësi, edhe friga ma më dhe ka qenë që a i e shike një nj, nj, nj numër maramens të, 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 të gjërnëcidit sërbë që, që mund të bëndë në Kosovë në atë kohë që e, nuk e ka pas parasysh E, mund, e, bindjen që mund në atë kryojmë një front. A shumë e vërtetë, edhe të e ka vrejt në atë ko, edhe herën e dytë tentativa në përmjet edhe koharicit, kardinalit koharic që ka qenë, që ka qenë mjefti lidhën me presidentin të edhe kena bo një kërkes që një mënyrë edhe në premjetit dhe të rëndon të, të atakojmë edhe i herë, Hmm. Atërë në, në, në herën e dytë ka arë fëmija edhe vetonë së roj, ka të bojnë një besed me Gregoricin, Tomacin e me këta qeverin, jo direkt me presidentin të uzman, saj në një kategorike e, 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 e vrejti që nuk ka mundësi të kryot një lidhje për bashkë të, edhe është ajo deklerata e famshë që e rujmë në Shqiptarë që problemi Kosovës është problemi Sërbisë, një mënyrë që e rritoj, një, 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 një masë në madhe. Edhe, edhe ne si shqiptarë në Kroaci, edhe ata që ishin luft, edhe ne që ishim logistikin aty në që ishin luft, pa mërë prasysh që, që, që kishim në mështetin edhe nga, nga ushtëria Kroatë, për ne vërgada tonë e kina mështetë posaqën. Ma vonë, von, kjo qka, qka u reflektu të bisedat me, me të gjmanë, reflektoj edhe në brigadën tonë që ishte vullnetarë ati. E, pa morë për asysh... Kjo pat pasoj edhe të shumë gjanë në tjera, për shambull ju kujtoj që edhe emisioni e, në Radio Zagreb në atë kohë në Gjuhën Shqipe u shë vendosë, u bo 5 minuta po të vise u shë dukë krejt në më ka posë shumë pasoja negative ka reflektu në shumë drejtime keq acarimi mardhoni me sërgove së dhe të gjmonit, apo? Pas aty në kontaktu edhe pas, pas daljes të qeveris për koshme në, në Sloveni, IKEA, një mënyrë, një mënyrë, ne kina majtë një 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 ajta thejmë një, një kondukcion të mirë si personalitetë në emë të lijes demokratike, por kina pas mjaftë edhe autoritetë edhe të organë. Për ne kina zbutat atë atë fërkim politik që u bëndë nërmjet nërmjet rrugovës dhe të gjmanit, por kryësish pasojat kanë qenë kanë qenë natyres tjetër, që në atë kohën Shqiptarë Kroaci ka pasë 100 qinë në një, një mi, sot i në 35.000, dhe më thonë, hmm. nëmëri dhe dhe një me, me përmasat më dhona, ata që nuk ishin të kyqë në luftë, fillun me me i largu prej pre, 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 vendeve, si të mos prej Kroacisë. Edhe në vitin e 92 të dy, natë janë bëhë këto levizit masive që njëzë që s'kanë qenë të kyqin luft, njëzë që s'kanë pas po statut të qëndrimit që t'kanë qenë përkoshëm, janë largur nga Kroacia. Ato këtu filloj kjo, kjo një formë, një formë e mas nësis në nërmjet. Bu për shkakin e kësaj natyre të edhe të, të qeveris, se edhe qeveria me kërkesën e, e ma në fund në arrit në matë brigadë, ma së mujve të atë me kontaktin e dytë në Zagreb që patën edhe oficirat, edhe ramushri, me gjithë si e, femija një formë, u bindë që dikush përmëtoj që na do të vazhdojmë, por jo në, në ushtri, por do të vazhdojmë në misionet në Shqipëri edhe ato në vendet, në vendet ma neutrale në Slovenia edhe ato të vazhdojmë, vazhdojmë me ushtrimet tona me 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 ushtarë dhe njerëz që doin të ushtru për për luftën këso. e Kosovë. ë ai është të caktu pikrisht për këtë, do një farë grupi i punës në krye me profesorin në ndërum Halil Ali Demajn, Femi Agani, Ali Aliu, generali Tom Berisha dhe ju, Qëfar re... dhe tyra është keni pas? Unë pas të, kë pas kë e pasë të reke se Brigadës për spiq, i Gospit që ka pasë dhe tyrë, kam qenë kërëtari Komisionit për gjithë luftetarët që ka një nga lufta. Mendozja mm -hmm. ty në është bo për edhe këtyre të rjekës gjithë ushtarët që në ambetën në të kone në Kroaci, ka që në numëri 1803 i kina vendosë në pull. Në të kohë atë këtu, dhe më thonë, një komision, dhe më thonë, i, i, i njerëzët që do të ju dheqim, deri të marja dokumentacionit. Ndikun 9 muj kanë qëndru, 8 9 muj kanë qëndru, gjitha të ushtarë në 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 Pula, në hotel Periodela, është një një lagjë, një një kompleks të hoteleve, edhe ato i kena ushtarët kanë qenë një mënyrë shumë trujtin edhe e, kanë ka lumirë në krasim me, me vene tjera ku kanë qenë strehum. Në atë ko, atë caktu këtë komision, por u caktu edhe ka qeveria përkoshme thashtë edhe për para, ashtë ka qeni frikë në dojë batë stomë, si me dërëtet do të banu shtëri. Edhe me një ndërmëtsim të presidentit Rugova rrugova dhe kriminisit Bukoshi, u caktu Ali Aliu, ajë person që koordinator, koordinator për, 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 për këtë pjesën tjetër që do të gjëja që do të ushtrojnë. Uh -huh. thonë, qëta njërë që i largumë për i, i frontit do të ushtrojnë. Pamar për asishtë si masa ti rasti, shumica u transformunë, shku një ashtë, në indërta ishte edhe femija që ishte i diturum që konë një ashtë, për shkak armatimi që ja ka, i kishte në, në, në Banes, në Zagreb, edhe, edhe mjaftisht i ishte edhe, edhe i deshprujmë në atë ko, për shkak që u transformu e o brigatë, por krysisht ishim edhe të pashturum nga ona qeverisë. Pse të më shtrumë? që u përmëtu që prapë do të vazhdojnë me, me, me ushtërimet ushtarake, pa marë pra si shtë të agjem një vend në, në, në i shtetë mik, si shtë të thonë me në Kroacija, por në Shqipëri e kështu, dhe me thonë, pas e saj ishte, ishte një, një formë, ma së të qujtë rati, po ishte e mos fjales, mos majtës fjales. Mm. Këkam fjallën edhe për Ramush Tahirin që përmëtojti i bani, edhe me Bukoshi, në më thënë si kriministri për koshë për gjithë, edhe në dërko që u frigojshin grupit Zagrebit, të ki grupit Krysi Shtonin, u caktu Ali Aliu si koordinator, shkojti në Shqipëri, atër ishë iniciative, profesor Halil Ali Demes, që ta bëjmë një kontakt në Tiran, kjo ishte, në më thënë, një vitë, lufta në Kroaci kishte kishte marr për masat më dhona edhe ajde dhe një kontakt të Iran të i, i bashkojmë të forca, edhe të Kroacis, edhe këto që ishë në ushtërimin të Iran, edhe të agjëm një model për bashkët. Edhe në atë kontaktin ka marrë pjesë për cënto edhe dhunë në të Iran, edhe normal që filloj profesori Ali Deme me, me arsitu bashkimin e këty në forca, prapë në kryme me për cënto Kështu që Ali Aliu, si dhe në kryetarë Lijës Demokratike, që ishte edhe Femi Agani ka qenë prezent, më i me thonë të që Femi Agani ka qenë shumë njërë pozitive për po. Ali Aliu ishte në atë ko kujtojtë me një debat në përcentomi a njësi me kalëzu për pogradecin e për bukurite në atyrorët e dhe për të përcentomi nuk jo artha edhe kështu në, në ma popullorë që s'ka arta këtu ta më shkru vjerës, asë po e zita, e i caktumë për diçka më bëhë shtarakisht. Edhe në atë kohë e ka në ardhë dhe pri ushtrimeve 6 e gjasht, gjasht djemë të rinë, atër në atë grupin e ty në që ka qenë i lasë dërguti, edhe ata djemë ka në kërku qka, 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 qka duhet me ne më bëhë, edhe qka presin për i ty në, kërësisht presin ma shumë për i pri përsorit Ali Ali, që ishte i caktum. E, nuk mujtë me arritë me gjithë pëlqimin e Femi Agonit që të bëhë di shka, për tjetë normal shumë sekrete, por edhe prapë të prap satom tjetaj që mund me bëhë këtë, jo, jo dikush tjetër, se kjo ishte i bindën për me bëhë. A dikush tjetër vetëm ka qenë i bindën për me, e ka qenë i pozicionu vetëm me nga dalësu procesin ose ma së bo kur gjatë, me thë, aja është mendimi im, edhe ati takimi, por edhe mendimi ma vonë si ma vonë, si, si, si kanë rjedhë punët, ka shku krejt në shkatërimin e shumë shkafit për mas më kërju u Ne do rritakojme përsëri të martën që vjen, dhere atëre natën e mirë shqiptarë ku do që jeni dhe ku që na për cilni për mes valve të radio të televizionit Kosovës, si do mësë natën e mirë ju të dashur mërgjim